Problemi është kur një media shkruan, pa tjetër është edhe janë media prestigjose, uh, unë nuk dua të spekulojnë në bikëte, por unë do të qojnë në një kontekst tje dhe bisedën. Unë do të isha shumë i lumëtur që të gjitha investimet të më në Shqipëri të i bënin investitor shqiptar. Sepse, më kuptoni drejt, uh, investitorë shqiptar, prej ka disa vite që kanë të reguar që janë serios janë partner shumë të rëndësishëm, si me shtetin shqiptarë, por dhe me shtetet tjera që kanë investuar. Dhe unë mendoj që duke investuar, apo duke ufëqizuar biznesmenet shqiptarë, leku që ndronë këtu në Shqipëri, punojnë si të janë këtu, nga Shqipëria, dhe mendoj që Shqipëria duhet të forcoj kapacitetet e veta, dhe ashtu si që ka forcuar kapacitetet shtetërore, pa të të që dhe kapacitetet private sot kanë tërguar që uh, kanë mundësi që të majnë përgjësi të reja dhe t'jenë sukses shumë të sejo. Nuk është që është të ke emrat. Ne kemi shumë biznese shumë të mëdha, sot në Shqipëri që realisht janë sukses shumë. Kanë me mira punëtorë, mbajnë me mira familje, paguen me miliona euro taksa. Kanë hapur biznese, kanë hapur vende pune dhe unë mendoj që ne në këtë kontekst duhet të shikojmë. Pa tjetër që institucionet, institucionet lizbatuse duhet bëjnë punën e tyre që mos të ketë abuzime apo favorizime. Apo ama nëse këto biznesmen apo investitor mund të fitojnë me drejt këto tendra apo këto, apo këto mundësi, pse jo? Pse jo? është shumë më mirë që më një biznesmen shqiptar të ndërtojnë në Shqipëri, se sa një biznesmen një huaj.